Vlora synon të shkëputet nga turizmi lindor për të shkuar drejt turizmit elitar. Këtë pohojnë tur operatorët të cilët thonë për MCN-n se Vlora pret që këtë vit të ketë numër më të lartë turistësh se një vit më parë. Ervin Sota, tur operator, tregon se qyteti tashmë po shkon me syt nga perëndimi, duke thithur turistë që janë të gatshëm të shpenzojnë më shumë para. Nga ana tjetër kemi parë me shumë kënaqësi që ka pas turist të rinj, kryesisht nga perëndimi, si nga vendet nordike, po edhe nga Gjermania, vendet e ulta, Holanda, ka pasur edhe anglez, ka pasur edhe amerikan. Pra këto janë dallën dyshet e para themi të pozitivitetit, të shikimit, të shikueshmërisë së turistëve perëndimor drejt vendit tonë. Intuita dhe simptomat e para janë shumë pozitive. Vështirësi ka natyrisht. Ka, sepse ne jemi një qytet në zhvillim e sipër. Sa i përket problematikave me çmimet abuzive në vitet e kaluara, sot apohon se tur operatorët e kanë përmirësuar ofertën e tyre turistike për 2023-in. Vështirësitë e sektorit, sipas tij, lidhen kryesisht me mungesat në staf. Sot kemi çmime të shumë llojshme, elastike, të ekuilibruara, duke filluar që nga apartamentet që mund të gjesh sot që po flasim me 30 euro, hotelet janë profesionalizuar në këtë drejtim dhe po vendosin çmime elastike si mbas periudës së sezonit, para sezonal, sezonal dhe mbas sezonal. Një nga temat për cilat unë kam folur është kërkesa jashtëzakonisht e lartë që ne e dëshirojmë sa më parë të një shkolle profesionale turizmit me kapacitetet të larta. Në qytet nuk gjenden vetëm pushues vendas dhe kosovar, por edhe të huaj deri nga Rusia e largët. Ata shprehen të surprizuar me shërbimin dhe mikpritjen blonjate. First time in Albania. Është hera e parë që vinë në Shqipëri. Zgjodha Vlorën, një vend kaq i bukur dhe njerëz kaq mikpritës. Çdo gjë është shumë mirë dhe jam shumë e kënaqur. Kollagora, it's really nice. Kret gjojen për qenë, pastërpia, shërbimi, hotelet, njerëzit e sjellshët. Si vjetë sezoni veror është më i vonuar si për rastu të kohës, po njerëzit janë optimistë si do të ketë më shumë turiste, më shumë vizje, më shumë aktivitete. Pavarësisht motit të paqëndrueshëm të dhënat nga operatorët turistik, flasim për 55% të dhomave të njësive hoteliere të prenotuara.